Dhe për të ndalur më në detaje për procesin e një dite më parë, më bashkohet sot në Ditar Restina Skënderi, gazetarja që mbulon zhvillimet pranë Partisë Demokratike. Restina, si e kam vlerësuar vetë demokratët së pari këtë proces për të ndalur më pas edhe në detaje? Atëherë, në rast se do të nisemi nga pjesëmarrja e Denisa, duhet thënë që ka qenë relativisht e lartë, duket se demokratët e kanë përshafuar këtë proces. Unë dje kam qëndruar për gjithë ditës në pjesën e kohës më të madhe në selin qendrore të Partisë Demokratike, ka pasur një pjesëmarrje të shtuar si në orët e parë të mëngjesit deri në momentin që është mbyllur procesi, pra deri në orën 6, aty ku ishte dhe afati zyrtar për të përfunduar primarjet e Partisë Demokratike për të dalë kandidatët. Duket se demokratët jo vetëm në kryeqytet, por ashtu edhe në rrethe, kanë shkuar, kanë votuar edhe simpatizantët. Ndonë se unë mbetet me një pikpyetje të madhe se sa ishte numri simpatizantëve të regjistruar. Ndoshta Komisioni Zgjedhor i Partisë Demokratike ditën e sotme do të ketë edhe një raportim zyrtar sa i takon këtij numri, por edhe numrit të anëtarëve të Partisë Demokratike që sipas zonjës Vogshi, e cila ditën e djeshme pati një deklaratë, tha se mund të arrinin rreth 60,000 pra votues në rast se do të kishte primare edhe në 5 bashki të tjera. Par, përpos këtyre bashkive që mbajtin procesin e primareve, ka edhe 5 të tjera të cilët nuk mbajtin. 4 janë bashkit që janë lënë në partisë Vangel Dule, si që është Dropulli, Finishi, që janë bashki pra që janë lënë kësaj partije e cila do të përfajsoj minoritetin atje, ndërkohë që Malësia e Madhe mbetet ende me pikpyetje, por si pas zotit Berisha në javët në vijim do të ketë garë edhe në këtë bashki. Nga 55,000 persona që votuan në total Restina, ka një ndarje sa prej tyre janë anëtarë të Partisë Demokratike të regjistruar edhe në listat e PD-s dhe sa prej tyre janë simpatizantë? Jo, nuk ka një ndarje. Partia Demokratike nuk ka bërë një ndarje se sa është numri simpatizantëve dhe sa është numri anëtarëve. Gjatë gjithë kohës dje Denisa e kemi pyetur të gjithë anëtarët e Komisionit Zgjedhor të Partisë Demokratike, vetë zotin Berisha, vetë kandidatët të cilët theksuan se për Tiranën kishin një listë të cilën le themi i kishin të përzier, pra edhe emrat e anëtarëve të Partisë Demokratike që janë anëtarë të cilët gëzojnë kartën e anëtarësisë, por edhe të simpatizantëve që janë regjistruar gjatë muajit të kaluar, 5 ditë e kishin afatin pra para primareve, 5 ditë mbyllë regjistrimi dhe në këtë mënyrë i kanë futur ato në listat e anëtarësisë. Ndoshta do të ketë një ndarje më vonë, por deri më tani nuk ka një ndarje. Duhet të thënë Tirana ishte pjesëmarrja në Tiranë ishte nga më të mëdha pra nga gjithë bashkitë të tjera, qarku i saj, i cili në pas ndiqej nga Korça, nga Lezhë dhe sigurisht nga Shkodra. Këto ishin bashkitë që duhet të thënë që kishin një numër të lartë demokratësh që kishin zgjedhur që të dilnin në këtë proces. Duhet të thënë që këto janë shifrat paraprake që komisioni ka komunikuar me komisionet në rrethe, në zonë të ndryshme, i kam përcjell informacion dhe i kam marrë në përmjet proces verbalve. Por, do duhet që Komisioni Zgjedhor i Partisë Demokratike në mënyrë zyrtare të dalë ditën e sotme ose në ditët në vijim të thotë numrin e sakt të anëtarëve. Dhe nga 61 bashki, Restina, ne kemi sot kandidat për 24 bashki, sa i takon 37 të tjerave, me cilat do të ndalemi më konkretisht më pas edhe për Tiranën. Çfarë ndodh? Po, atëherë mund të themi që kemi 7 bashki në balotazh. Duke nisur nga Tirana, Fieri, Dibra, Mati, Kruja, Librazhi dhe Mirdita. Këto janë informacionet paraprake që thuhet se në këto bashki ka pasur kandidatë të cilët nuk e kanë kaluar pra 50% të votave të anëtarëve të degëve ku bëjnë pjesë. Pra të bashkive që përkasin në rastin e Tiranës, Zoti Kolliçi nuk mori, ndonse kishte më shumë se vota si Ali Mehmeti, nuk mori dot 50% plus 1 të votave në mënyrë që shpallë fitues. Më duket se Tirana ndaje vetëm për 2% të votave. Po, vendi i parë me vendin e dytë. Kështu që ishte, po, duhet thënë që ishte një garë fort Denisat, paktën midis zotit Kolliçit dhe zotit Ali Mehmeti. Nga informacionet që unë kam, në javën e ardhshme, pra të dielën e ardhshme, do të kemi edhe zgjedhje sërish, pra primare për të përsëritur dhe për të shkuar në balotazh dy mot votuarit. Ndonse zoti Gert Bogdani ishte i treti në listë se një nga më të votuarit në bashkinë e Tiranës, u duk se kjo gjë nuk është marrë parasysh duke pasur parasysh edhe numrin e votave që kishte Ali Mehmeti, që ishte 2196 dhe zoti Kolliçi rreth 4000 vota pra në Tiranë, dhe duket se Partia Demokratike ka zgjedhur më të votuarit edhe në bashkitë të tjera, siç ishte Kruja, që duhet thënë që kishte një numër shumë të lartë kandidatësh që merreshin pjesë në proces dhe ishte e pritshme. Librazhdi po ashtu, Dibra po ashtu, Fieri ishte një surprizë që duhet thënë nuk ishte shumë kandidat, por me sa duket demokratët atje ka pasur një ngushtisë vota shumë të pakta pra për të ndarë fituesi dhe për të dalë me kandidat që ditën e djeshme. Në fakt, gjatë
natës ka vijuar numërimi, ka vijuar dhe raportimin e komision, deri më tani janë 40 bashki që kanë zer rezultatin. Ky është duhet ta theksoj edhe një rezultat paraprak, do duhet presim komisionin që të jap një përgjigje. Deri më tani kemi Luciano Boçin, i cili do duhet të dorëzojë mandatin e deputetit, kemi Zef Hilën në vallën e Des, i cili do duhet të dorëzojë mandatin e deputetit, kemi ish deputetë të cilët në disa zona si Mati, Klosi janë rikthyer pra për të kandiduar dhe për të përfaqësuar demokratët në pushtetin vendor, por sigurisht për shumë siç ishte rasti i Pogradecit që kishte le të themi një garë shumë të afërt dhe shumë të ngushtë dhe me dy vota u zgjodh fituesi. Ndërkohë që edhe në deg të tjera sigurisht vijohet me raportimin që bëjnë vetë komisionet, me anë të proces verbalve do duhet shohim edhe anën në mënyrën se si kanë raportuar degët, pra ka qenë saktë, ka pasur problematika, pasi duhet të theksoj se edhe ky proces pra nuk ka kaluar pa incidente. Pa kënaqësi, pa qartësi, tërheqje, mund të themi që nuk ka qenë një katër dhjetor i qetë edhe mes demokratëve, apo jo, edhe pse ishte një garë brenda llojit, le ta them. Po, e vërtet, në fakt vetë zoti Berisha ka theksuar se procesi nuk ka qenë i përsosur, nuk pretendonte që të ishte perfekt, por sigurisht ka pasur ato mangësitë veta dhe duhet thënë një tërheqje të madhe të kandidatëve. Ditën e djeshme ka qenë rreth 7 kandidatë, të cilët menjëherë sapo kanë nisur gara, janë tërhequr, disa prej tyre me akuza siç ishte rasti i Tropojës, që gara është e përcaktuar, rasti i Korçës që një nga kandidatët theksonte se kandidatja fituese ishte e përcaktuar dhe nuk edhe ka tërhequr qoftë simpatizantët e saj, por edhe demokratët të cilët i besonin asaj votët që të mos shkojnë në këto primare të mos marrin pjesë, pasi sipas saj gara ishte e përcaktuar nga partia pra demokratike, nga ajo qendrore, struktura qendrore. Në fakt ka pasur një rast në Kuçov. Atje është shpallur fitues Lefter Malishi, që duhet thënë vjen nga partia e Lirisë, janë nga njerëz të partisë së Lirisë, ka qenë kryetari i degës së kësaj force politike, i cili në fakt nuk ka marrë, pra i Partisë Demokratike, nuk ka marrë pjesë, nuk ka qenë kandidat në procesin e primarve, por ka dhënë dorëheqjen pasi sipas tij. Lefter Malishi është mbështetur dhe është lobuar për të në mënyrë që ai të dalë fitues, pra nuk ka qenë një garë, le të themi, e barabartë edhe për kandidatën tjetër, e cila në fakt me një nga mesdita duhet thënë e procesit të primarëve dhe ajo u tërhoq dhe zoti Malishi ishte i vetëm në garë ku më pas u shpallë dhe fitues. Kemi pasur rastin e Kamzës, edhe aty një nga kandidatët ka hedhur akuza se në listat e simpatizantëve kanë qenë të regjistruar edhe socialistë. Edhe vetë zoti Berisha ka theksuar se nuk mund të vë dorë në zjarr në rast se gjithë simpatizantët që janë regjistruar janë demokrat, por ka theksuar në rast se ka pasur raste të tilla, të duhet shqyrtohen nga komisioni zgjedhor i Partisë Demokratike. Dakor, kjo është ajo se çfarë dim të paktën zyrtarisht deri në këto momente, sigurt është që të dielën e ardhshme do të ketë primare për ata kandidatë të cilët do të shkojnë balotazhe për t'i dhënë një drejtim më pas duke nisur nga Bashkia e Tiranës ose më saktë nga Dega e Tiranës për të vijuar më pas edhe në bashki të tjera. Restina, faleminderit, do të jemi në kontakt për gjatë ditës edhe për të tjera zhvillime që pritet publikohen edhe nga seria e Partisë Demokratike.